Shënon të parën. Në rast se nuk shënon Arti Ajdari, duhet box out, nëse nuk gabohem Trepça, nuk ka më time out. Jo, nuk shënon. Artis, me një treshe mund të fitohet loja. Në fakt do të kemi një pasim për Aminot, barazohet rezultati. 80-at e pa besushme. S'kisht të box out nga skuadra Pejës. Shkon pasimi në thellësi. Dhe Aminot finalizon 80-at e sekundës. Wow.